Mirë, kthehemi në studio, është bashkuar me ne avokat Ngjela, mund ta quajmë tani edhe mik të emisionit. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Me tre, ne dy jemi. Okej. Treta këtë miksi. Dakor. Bëshë ka. Hajde, jemi. Avokat, pati një lajm që ka tronditur gjithë botën në dy ditë të fundit, se përket parave të mbajtura në offshore, kjo është një çështje për cilën ju keni folur edhe më herët, dhe flitet edhe për një numër të konsiderueshëm shqiptarësh, politikanë dhe biznesmen. Është domosdoshmërisht një paligjshmëri? Me çfarë kemi të bëjmë? Në që kuptim paligjshmëri? Këta që i kanë depozituar, apo ta që i kanë kontroluar? Depozitimi është me domos paligjshmëri, pra nëse del që ka politikan shqiptar që kanë depozituar para ose biznesmen, është paligjshmëri në momentin që zbulohet emri, apo do duhen hetime të tjera për të provuar origjinën e paras? Paligjshmërinë e nxjerr vetëm gjykata. A më kupton? Ju e pat vettingun e këtyre gjyqtarëve. Justifikonin se justifikonin e bënin se bënin, kurse këto të politikanëve, këto duhet të ketë një gjykatë, dhe këta janë kanë një favor, se duhet gjykatë ndërkombëtare. Gjykatë shqiptare nuk i merë dot parat në offshore. Vendimi i gjykatës shqiptare nuk i merë dot në offshore. Zdin gjë këta se këta në tërëmbur. Po t'jenë sasi e malë dhe parash, siguri që do t'i drejtojnë, do t'i drejtojnë krimit e një gjykatë ndërkombëtare. Kjo është e para. E dyta, pastaj ne nuk e dim se sa është shuma, por shumat janë të mëdha, thonë. Po Zvicra nuk është offshore. Zvicra është, ka qenë shtet liberal në funksion të depozitimit parave. Edhe Austria. Pastaj, jo që në sekretin bankar. E godit në të sekretin bankar, u, është një historie gjatë me Zvicër, për me gjitha ata, a i shtetë është akoma një shtetë liberal në funksion të depozitimit. Liberalizmi i depozitimin vjetë të burimi. Shkona e me 1 milion, 2 milion dolarë të depozitoj e merë Zvicëra, që në kokë, si offshore. Ta një ligjë që se në kanë ndryshuar, të qka për në qënën si ka depozitat janë atje. Dhe, ka shumë si që thash, kje në qofë se të e kanë gjetën, mas me ndoni se është një gjë e shpejt, është procesi gjatë. Zotin Ngjela, është përvuar që janë rreth 30 llogari që mund të përkasin në këtë fakt, në fakt shqiptarve. Mund të jenë biznesmen, mund të jenë politikane, nuk mund të bëmi oraku, dhe ta parashikojmë, por nëse kemi të bëjmë emrat e politikanëve shqiptarë, qëfar ndodhë me ta? Është kjo që jo thashon. Do hy shtetin në mes, se si do të zgjidhi problemin e gjykatës punë e ti. Por, ato që janë në Zvicër, ato që janë në Zvicër e ka prokuria shqiptare, prokuria zvicërane dhe gjykatë e Zvicrës. Unë fola për ofshoret. Dakor? Ofshoret, problemi ofshoret është ndryshe. Këto Zvicrës naturisht që identifikohen edhe kryojnë proces gjyqësor bërnda Zvicrës. Në funksion të shtetit shqiptar. Qofse ngra akuzë të shqiptar këtu, e që në prokurinë e Zvicrës, vazhdojnë loja e keje, e tjera, tjera, pa do një proces gjyqësor. Pra ju keni thënë që ka dhe para në offshore, pra për te bregut. Po, ka para në offshore, me si pas të dhënave të mija, si avokat, është sasi shumë e madhe parash. Po këtyre në ndodhin gjënë Kipra, kishën Kipra shumë. Humbën atje, humbën parat madhe në Kipra, se pati një krizë financiare, Kipra jo e keni dijuar, pa. Dhe me ndohet, nuk e di mirë, nuk e kam burim shumë të sigur, i kanë marrë nga Kipra e kanë qo Zvicër. Ndërkohë, zotë Ngjela, për skandalin e Credit Suisse, dërim tani ka një krasim me Pandora Papers dhe Panama Papers. Ndërkohë, të dyja, po themi, kanë të bëjmë para i statë fiskale, por që kanë dhe ndryshimet e tyre. Mund të kemi të njëtin impact në nivel ndërkomtar? Për ku e ke fjallën? Plas për skandalin e Credit Suisse, krasuar me... Credit Suisse është në Zvicër, banga me madhe Zvicër. Dhe krasuar me Pandora Papers.
Ma trego që është Pandora Papers. Ka qenë një tjetër skandal i ngjashëm ku shpjegoheshin lidhjet përmes kompanive Guack të politikanëve dhe... A, po, djetë jo themi gjë, nuk kanë... Pse ta zgjasim shumë? Do proces gjyqësor kudo ku t'jesh. Qyteti shqiptar njëherë me sa shohu nuk interesohet fare për këto. Se qyteti shqiptar është i kapur. Të dy krahat janë në survejim. Ose mund të goditen nga kjo. Flasim për qytetin. Se çdo bëj spaku që ka dalë si institucion krejt i pavarur dhe që zdrejtohet nga ne, këto do ta presim. Spaku e kanë dorë këtu. Po të doj spaku, fillon proceset, po duhet këtë dhëna. Keni parasysh një gjë. Këta i mbron sekretin bankar. Nuk e tregojnë bankat emrin e depozituesit. I mbron sekretin bankar. Por i kanë kap shërbimet. Dakord? Kapja e shërbimeve nuk vlen. Dakord? Por kapja e shërbimeve e krijon indicien që një prokurori e një vendi saktuar të filloj një proces. Dakord jemi? Avokat, nga dhënat tuaja, flitet më shumë për politikanët maxhorancës, të opozitës, po zbulojmë... Ka përshtypje se këta njësoj kanë qenë në pushtet, dhe një loj i kanë marë të ardhurat. Se një loj janë 8-8 në duket janë. Apo ja? Në pushtet, të dy krahat janë 8+8. 8 njëri, 8 tjetëri. Kryeministri aktual po shkon drejt 12-ës, por gjithsesi... Po s'ka vajtur, ako. Dakor. Teta është, për problemi është që ata i kanë pasur barabarta mundësit. Dhe duart i kanë futur në për këto... Në për kontot e shtetit. Avokat, çfarë të presim në 6 mars, kthehemi pak tek politika në vend, është një proces i pjesëshëm, mund të jetë një farë letra lakmusi për zgjedhjet që do të vinë vitin tjetër? Lakmus tjetër? Po, për të parë... Me 6 sop? Më këmonë thuet me 6 sop tjetë lakmus. Pra kam... Po, pse 6 vajzat të bukura kthejnë që gjithë Shqipëria ka vajzat të bukura? Duar minimumi 6.000. Ta mora këtë që ti bëjan që kefin kësa i speaker song këtu. E kam fjallin që nuk mund t'jen lakmus, po janë konkurencë politike. Dhe më thënë, i fitohet gjashta një parti, i merë si provë për të tregur opinionit publik, nuk janë qytetet vogla, Shkodra, Durrësi, sidomos të dyja. Edhe në qofë se një parti i merë të dy këta qytete, natyrisht që e ka nuk është provë për të reguar rezultatin e ardhshëm, por natyrisht që e ka si fakt, ose e ka si ngjarje, ose e ka si rast për të reguar që unë do fitoj. Në kuptan? Pra, është propaganda politike një anë e medaljes, është edhe pastaj edhe ekspertiza, cila natyrisht që nuk doheshti, nuk mund të flasë si ekspertiza, për faktin që ti ke fituar 2 ose 3 qytete, mund të fitosh zgjedhjet e ardhshme. Zotë Ngjela, në fakt ka qenë ambasadori i Rikim ajo që e ka konsideruar këtë 6 mars të sponsorizuar nga palë në Grata, dhe kjo deklaratë e saj ishte e pritshme, mund të themi. E pritshme ishte. E pritshme ishte sepse gjeti rastin, kemi analist. Gjeti rastin, se aji fluksi politik i Saliut, i Berishës mori 2 goditje. E para ishte që s'doli do të me siglin e vetë, ligjore. S'kishte drejt ligjore. Dhe dyta ishte kjo ndërhyrja e ambasadores, në cila tha që i tha njerëzve kjo si do votoni për nën gradën. Kishte një farë drejta. Këta tani janë hedhur dhe thonë që jo, po ka shkelur të drejtën ndërkombëtare.
Është një formë ndërhyrje, avokat? Për mirë apo për keq që i takon publikut pastaj. Jo, do të themi gjë. Se ti edhe mund ta mbash mend, po kjo sa më mund fare. Në 90, kjo s'ka qen fare. Një moshë. Po, një moshë janë jo? Po. E po më falë atë. Dio të dhe vijë. Në 92-shin, ku e mund të do të saliu partin komunista, partin e punës. Ambasadori Amerikan, Ryerson, i doli në çdo miting, në tribunë. Pra, ka dalë precedenti në Shqipëri. Dhe sekretari shtetit që ishte po, gjithashtu. Pra, marrëdhëniet shqiptaro-amerikana janë në këtë nivel. Mm-hmm. Kështu që s'keni pse shqetësoni, janë vetë marrëdhëniet shqiptaro-amerikane që janë në këtë nivel. Është pranuar me precedent. Nuk ka një, ka 5, ka 6, ka 7. Më kuptoni? Dhe opinioni publik i pranon. Pse i pranon? Sepse ne s'kemi forcë brendshme. Gjithë edhe reformën antikorupcion, po e drejtojnë Amerikanët. Dakord jemi? A i Blinken i tha që spaku drejtojnë nga ne. A jam i sak? Ne i kemi pranuar ato probleme, qoftë direkt, qoftë indirekt. Kështë që, kurse në një sens historik i kemi në favor, do t'jemi realist. Se ne jemi shokiri e pambrojtur, e shikon që bëhet në Ukrajinë. Emi shokiri e pambrojtur nga rreziku slav. Avokat, ndërkohë, se i përket kompozicionit politik, ka një sër sondazhesh që tregojnë një farë avantazhit Berishës, të paktën për Durrësin, ndonëse flitet për një fitore të Partisë Socialiste, Berisha qëndron në avantazh me Zotin Basha. Një sondazh një televizioni tjetër. Televizioni ju e ka bërë këtë? Jo, televizioni ju, por një televizion tjetër. I kujtë? Televizion e tyre, Saliu. Dakord, për Euronews... Jo, t'jo të e vijgja. Në një vënd ku gënjeshtra është dominante, shokiria shqiptare nuk e ka të mirë raportin me të vërtetën. Jemi dakord. Nuk e kemi... As me i dhe se nuk e ka të shtrenë për fare, për nuk e ka raport të drejtë. Atërë, si me ndonë se mund të kenarë me saktësi këto sondazhe? Nuk i besoj. Jo, mbi sondazhe, nuk i pyetje, po gjithsesi mund t'ju kthesh dhe për opinionin tuaj. Më shumë është logjika se sa sondazhi. Mm. Se sondazhet nuk dim se si drejtohen. Mendon se Basha është jo, do të marrim më favorit se Berisha në termat e peshës politike, pra është më dominant? Do të kemi provat. Mm. Cilat janë provat? Kush ka më shumë deputet? Të janë provat, jemi realist. Një deputet kam vrapa 5.000 votues, 6.000 votues, të jemi realist. Tani, vim, ne nuk kemi provat tjera, do marim ato që ja nuk janë krejtësisht dominante në përkrimin e arsyes, po këto kemi, sa deputet ka Basha, sa deputet ka Saliu, a u bëndarja. Do të qekojmë njerë në kupol si janë darë. Ky ka, në fani, ky ka 90% të deputetve. Apo ja? Rakon? Ska vetëm 90% të deputetve. Ka 90% ose 100% të këshillit kombëtar. Ka përqindje shumë klartë në të gjitha aspektet ku vjen dhe paraqitet një parti. Këto kemi. Duke u nisur nga këto, mendojmë që edhe në opinionin publik është më përpara. Dakord jemi? Nuk pati skizëm në grupin parlamentar. Dakord? Nuk ka skizëm. Nuk ka ndarje. Ku e ke ndarje? 4-5 deputet, pa ta 4-5 deputet që janë këte, janë dhe akuzuar, të kuptojme. Shikot do themi gje. Në momentet kur ka del në sken një padi penale, për një grup të saktuar njerëzish, pa mërësisht se ka apo s'ka emra, frika dominon arsyen. Dhe që këta janë të tremur, janë të tremur. Shiko metën.
nuk ka koshkencë normale. Apo ja, s'mund flasë prezidenti ashtu. Nuk e kisha fjallën në funksion të shkarkimit, se unë e kam dhënë mendimin tim për shkarkimin, por në të gjitha aspektet ka një tronditje të brendshme. Nga e ka. Dhe kur i ka filluar? Kur filluar e farma në drejtësi. Po t'ja ka filluar. Prishti një vendim tashpër në raport me të avokat? Në raport me ke? Me metën, të pak të në kundërshtarët politikë, thonë se do të ketë një nongrata dhe për të diskutohet... Nongrata nga Rogozhina? Nga shtetë bashkuar. E, parë dhe, po ku e tim në të... Shiko, zdo njeri ka të drejtë të ngre një hipotezë. Ashtë hipotezë. Kur të vi fakt dhe bisedojmë. Se nongrata është akt i Washingtonit, nuk është akt të tërinë. Do të amari, do të amari, punë e ti. Por ata nuk e cënuan në atë gjukatën kushtetuse në vendim në tyre. Ju s'pyotët për gjukatën kushtetuse, se keni në agje. Unë e di që e ke kulturë që si komenton vendimet të gjukatë, nuk e komentoj kur, për... Gjukata nuk i gjukoj të rënda, shkeli dhe ti. I dhashtë të drejtë. Për t'i dhënë të drejtë, nuk ka nevoj këtë të mas gjukosht. Unë i thashë gazetarve, ku më pjërëtën, që mbasi ajo e rëzoj, nuk ka pasur pasoj juridike akti. Dhe ju do t'ju bindë. Këtë marrë një akt për të cimin të shkarkohem, këtë akt do t'ketë kryrë një vepër penale, fani. Më thonë do t'ketë pasoj, s'kishtë e pasoj. Do vras filanin, thot iksi. Mëra e gomë, asë gjithë ndodhë. Kur qëlloj, do dali akti. Edhe kjo nuk ishte pasoj juridike. Pra ne e të arëzuar. Nuk e disi që do arësjetojnë, nuk e kanë arësjetuar akoma, por do të presim. Avokat, ka disi pa qartësi, kushtetutat, por dhe ligjit e tjera që përsaktojnë shkelit të rënda, duhet më konkrete? Jo, e ka përsakt. E ka defekt. Ky vendim i kësa gjukate, në qofëse do arsyetoj për shkelje të rëndë, do nëzirëte se që shkelje a rëndë. Ka mundësi që, e në kapi kolla me ju, ka mundësi që të arsyetoj shkelje në rëndë se qëfar është. E ka dëtyrë, do të bëja, pa nuk do të bëja, për nësaj. Është shumë vështirë, por kryesori është kjo që them unë, do të këtë pasoj. Se pasoja kryon, a i vuri një, vendosi një datë tjetër zgjedhish. Dakord jemi? Shkelje kushtetutës. Që pasoj edha? Në qofë se do kështë ndodhë një qarje sociale, ishën vrar njërës, ishën prekë, problem tjetër. Atere kështë arsye për të parë, është shkelje rënda, për nuk është shkelje rënda. Avokat, se përket opozitës në këtë moment ende ka paqartësi se çfarë rrugë do ndjek, shumë thonë se nuk është një alternativë. Çfarë duhet bëjë opozita? Ka vend për një forcë të re opozitare, ndoshta një frymë të re opozitare? Opozita është një element i rëndësishëm demokraci. Kush tha që ja? Por ka një element pozitiv? Ka përkrahje amerikane? Kjo e bashkës. Ju duket pak i dhe? Po bashkëa nuk ka i ka ndaluar kreshendoja, ajo në gjitja. Po dhe politika amerikane sikur është në surdin, se ka pas problemet vetëm. Por fakti kje përkra politika amerikane dhe politika amerikane thë du da bjen partin demokratike në Washington, se s'ka qenë partijet e s'ka në pranua dhe, prej Saliut, nuk e kanë pranua për një në mëgjë. Asë njëherë, që nga 97-ta, kjera kjo e deri këtu, nëjse, nuk kanë nëtësi kjo. Pra, në kjo së të shikojmë këtë kreshendo, sepse zgjedhet janë largë, më s'kojtoni se janë afërt, ka do dhe 3 vjetë. Nga prilli do 3 vjetë. A pra, në këto 3 vjetë, po të ketë support Amerikanë, Basha, si që ka pasur, është partia demokratikë, nuk ka rëndësi kush është kryetar. Dhe shkonë Washington, si që thanë ata, nuk tjetë që ndatë.
Avokat, një pyetje sa i përket diplomacisë, kemi një karrige në tryezën e Këshillit të Sigurimit në OKB dhe kemi patur deklarata ndryshme që kanë patur dhe kritika por dhe mbështetje. Kryeministri ka thënë se mund të luajë një rol ndërmjetësues Shqipëria në çështjen e Ukrainës, normalisht kjo me partneritetin me Shtetet Bashkuara. Mund të ketë diçka konkret në këtë drejtim, duke patur parasysh fuqinë që t'jep kjo karrige, si një nga tryezat më të rëndësishme vendimtarëse të botës, mund të bëjë diçka Shqipëria? Këtë e ka thënë kryeministri shqiptar. S'ma mundet këtë fort kot. Mbase ja kanë ngarkuar. Pati një shenjë të jashme që ky lëvizi për Ukrainën, t'jemi realistë. Qofse politikës amerikani është mbushë mendja që ky mund të jetë negociator, Shqipëria ka në favor. E dua unë apo nuk e dua unë këtë kryeministër, njeriu duhet të jetë me të vërtetën. E kanë? Duhet të jetë me të vërtetën. Dhe nuk ma mendja që kryeministri i çdo vendi, aqë më tepër një vendit vogël të flasi për një kështu event ndërkombëtar ku merr pjesë Amerika në favor të Amerikës ose të negociatave pa një marrëveshje apo pa një bisedim. Pa mundur. Kështu që bravo qoftë, qoftë e bën. Pa ajo ai është një konflikt, nuk është një konflikt racional. Cari rusë është irracional. Imagino që gjithçka e konsideron forcë, jo politikë. Ka dy republikat pavarë që kanë shpallur pavarësinë, ky i njohu dje. Çfarë kërkon të bëjë? Një luftë e shkatron. Të shohim. Pra, jemi në një situatë ku Rusia drejtohet ende nga parimi forcës, jo nga parimi logikës ose i arsyes. Politike flas. Avokat, gjeni një krahasim me atë që ndodhi para luftës dytë botërore, rasti i Chamberlainit me Hitlerin, ku po themi një qëndrim disi i zbutur i Chamberlainit i dha më shumë krah në thonjë za Hitlerit për të vazhduar fushatën e tij pushtuese dhe a duhet të jetë një qëndrim më i ashpër i Evropës në raport me këtë risk të ri që mund të jetë Rusia? Më kishte shkuar mendja, po kapja është e saktë. Chamberlaini ishte skifo. Ata nuk kanë dashur ta diskreditojnë deri në fund. Ai është faj kryesor i luftës dytë botërore. Mbreti i vajtë Churchillit sa po mori pushtetin, që e kishte kundërshtar. Churchill i shkret, ndroj, po ndron të politikën, mos ndroj, tha, jam e ty. Pse, i tha ky, ta ka shumë frikë Hitleri. Shumë e bukur. E kishte mbreti kundërshtar, ky e mori nga rasti pushtetin, kështu si erdhën, filloi politikën e tij, nuk ja pranoi mbreti, pastaj për një moment caktuar mbreti u kthye dhe vajti tha ta pranoi politikën. Atë politikën e forcës kundër Gjermanisë. I tha ky pse ndrove Madhri? Sepse Hitlerit ka shumë frikë, tha mori fund. Avokat, një pyetje të fundit, sa i përket kryeministrit Rama, është diskutuar shumë, është folur të paktën në mjediset të ndryshme të politikës, të debateve publike për një rol që ai mund të marrë një organizatë ndërkombëtare. Besoni se ka diçka të vërtetë në këtë drejtim, ka kapacitetet për ta bërë? Kur të zgjedhin ata, ta kanë matur kapacitetin. Ti jemi realist. Qa do të themi ne këtu, nuk vlenë qofse të kanë seleksionuar ata. Po do shikojmë kur të seleksionohet. Po e kanë seleksionuar, ja kanë matur kapacitetin. Dionit ju themi që, varet nga pozicioni këtë do shkoj. Mbase ka marrë eksperiencë madhe në politikë, se kjo e ka pasur atë si natyrë politikën orientale. Rama e ka pasur si natyrë politikën orientale, se ne këtu jemi me kapacitet oriental të politikës. Të gënjeshtra.
Por natyrisht që politika e pranon rastet saktuara. Rama e ka këtë natyrë, të jemi realist. Jo se ka sjell dëme me gënjeshtrën, po i ka hapur rrugë karrierës tij. Mbas e kanë parë këtë, duhet të flasim kot. Mund të flasim kot. Shikojmë ku t'ja japin. Po një gjë jam i sigurt që kur ta jep një gjë Zeusi të ka kontrolluar se sa e ke kapacitetin. Mirë, zotin Ngjela, ne ju falenderojmë shumë që gjithët kohën sot për në bashkuar në studio dhe për të folur për gjitha këto çështje kaq të rëndësishme të aktualitetit. O dhe unë, s'on vetë atje, dhe vetë në thëmë falimtere dhe unë. Mirë, ne shkëputemi këtu mishë, këthehemi nesër së bashku me kolegen të unë Livia, mos harroni, shëndroni shëqërin e programacionit Vision Plus.